Titull kryesor të gazetave e premte 6 prill 2018, Gazeta Panorama. Rrëfimi i ambasadorit, mesazhi Donald Lu, jo dhunë arresti me natën. Intervista ambasadorit SBA-s në Tiranë flet për herë të parë për protestën në rrugën e Kombit. Njerëzit në Kukës janë tinatosur, por nuk duhet sulmojnë policinë dhe policia nuk ka të drejtë të bëjë arrestime masive në mes të natës. Ambasadori flet për peshqit e mdhenj, Balili mund të kapet, Tahiri në gjyq, Lu për lobimet ruse, do të ishte ndërhyrje serioze. Gjufi replik me Tufën, projekti i Tepelenës është antikomtar, barazon Enver Hoxhën me Hitlerin. Historiani kthen përgjigjet Tufës dhe Repishtit, e vërteta përmbiemrin tim dhe për bursën në Athinë. Opozita blokon rrugët për 2 orë, Rama pse u kërkoi ndjes kuksianëve, mosbindja civile rinis të martën, Basha do refuzojmë grabitjen. Ministri ikën nga parlamenti, debati brenda maxhorancës, balla dhe kodheli kundër Majkos. Në Tiranë kredite buta afati ri për rihapjen e aplikimeve, ish kryeprokurori përfitoi 1 milion euro me tokat. Lalla mund të jemi zoti si fermer. Në kërkim për trafik droge arrestohet ish gruaja e Emirit të Xhikës. Një zgjidhje ekonomike për Kuksin. Njerëzit pa trashëgimi janë lehtësisht të bindur, maska e çerret depolitizimit të policisë, financimi partiak në Shqipëri, xhungla gati e padepërtueshme. Shekulli, zbythet Rama, shtyhet aplikimi taksës në Kalimash, kryeministri teatr me popullin e Kuksit në videokonferencë, opozita rinis protestat pas pashkëve. Revolta popullore detyron kryeministrin që të heqë dorë përkohësisht nga tarifimi i mjeteve në rrugën e Kombit. Donald Lu, Tahiri është pranë ndjekjes penale, kemi parë shumë prova, komentet e ambasadorit të SBA-ve për hetimin e ish-ministrit të brendshëm dhe Kelmen Balilin. Qëndrimi për protestën e banorëve të Kuksit ndaj taksës në rrugën e Kombit dhe burgimin e protestuesve. Trau i rrugës duhet të digjet dhe të hidhej në përrua, rrëfimi i 59 vjeçarit nga Morini i Kuksit që u mor në shtëpi në orën 4 të së dielës nga policia, 72 orët në qelizë të Tiranës, shokët e sjellë zvarr dhe bindja për të vijuar protestat. Shekulli shëndet, Ingrid Trajani të folurit e vonuar jo gjithë një treguesi autizmit. Naftotarët vazhdojnë protestën për marrjen e pagave. Ri arrestohet ish gruaja e Emirit të Xhikës. Të fala nga Kuksi, mallkimi i mandatit të dytë, fatura abuzive energjisë dhe taksa e pronës. Burri vret gruan me sëpat, policia ende nuk e ka gjetur të moshuarin. Shkodër 135 qytetarë që kanë gati lejen e legalizimit. Gazeta Shqiptare, rruga e Kombit, Rama, s'ka pagesë pa gjetur zgjidhje. Kryeministri u kërkon ndjes kuksianëve, duhet ta kishim sqaruar më parë. Vrasja e efektivit të Reneas, plas Tritolin në Lazarat, shpërthim në shtëpinë e Klodian Selimit i dënuar për vrasjen e Ibrahim Bashës. Flasin banorët, babai të dënuarit u terrorizuam, s'kam konflikte me askënd. Polovina, prilli 68-s, si e tron ditën Romën antikomunistët në festimet për Skënderbeun. Donald Lu, akuzat për lidhjen me Sorosin, pa lidhje, s'kemi dhënë para. Ambasadori SBA-s, Kelmen Balili në Shqipëri mund të arrestohet në ditët në vijim. Financimi partiak në Shqipëri, xhungla gati e pa depërtueshme. Pse dhuna është e vetmja rrugë? Kryepeshkopi Anastas, ngjallje e besimit të ortodoksisë dhe shqiptarëve. Aluizni, lista me përfituesit që do të marrin tapide që duhet paguajnë. Mngon ilaçi për trajtimin e cirozës, i riu një pako kushton 50.000 lekë. Infermierët, lista me fituesit në Dibër, Lezhë, Shkodër, Kukës dhe Durrës. Shqiptarja.com, paralajmërimi i Lu, kush bllokon rrugët është i përgatitur për të shkuar në burg. Ambasadori amerikan me mesazhet forta politikës shqiptare. Balili ndodhet në Shqipëri së shpejti në pranga, presim nga prokuroria që të çojmë ndjeje penale edhe në radhë të maxhorancës. Basha, Rama dhe Kryemadhi përgjegjës për futjen e kriminalëve në listat. Bllokimi rrugëve, policia procedon Bashën, Kryemadhin dhe deputetët. Rama pezullon pagesën për kuksianët, gabuam në komunikim. Fleckenstein, në Gjermani do të më vrisnin po të bllokoja rrugën. Dënohet peshku i madh i tjetërsimit të tokave në Vlorë. Trafik droge në Itali, në pranga ish gruaja e Emirit të Xhikës, tension në PS, Majko braktis seancën pas rrëzimit të amendamentit. Kampi i Tepelenës Daud Gumeni, aty kanë vdekur fëmijë nga uria. Lazarat, Tritol shtëpisë të penduarit të bandës që vrau policin. Dështimi i armos, naftotarët vazhdojnë protestat në Ballsh. Gazeta Dita, hipokritët, mosbindja civile dhe mulliri antishqiptar, trazirat në Shqipëri dhe pyetja kush e do Serbin përpara Shqipërisë në BE. Donald Lu, Sajmir Tahiri pranë ndjekjes penale, ambasadori amerikan paralajmëron arrestimin e Balilit dhe flet për mosbindjen civile në SBA, për këtë shkon në burg. Rama me banorët e Kuksit, s'ka tarif pa marrëveshje. Tatimet futen në TVSH të gjithë bizneset me xhiro 2 deri në 5 milion lekë. Xhelal Gjeçovi 7 prill 39 8 dekada më pas pushtimi fashist dhe ata që shesin atë dheun. 1 prill i këtij viti nuk pati gënjeshtra, masat që duhet marrin për alergjitë stinore, investigimi për llallën kush është fermeri që e bëri prokurorin milioner. Tema, përbythën e lulit, opozita tension dhe blokim rrugësh, Donald Lu i përgjigjet opozitës, nuk ofrojmë asnjë financim për Sorosin. Antena brenda familjes, grigja përshkruan emocionet nga protesta me SMS me Salianusin. Albeni, Kuksiani që tregoj se Luli dhe Monika janë të vdekur politikisht dhe si a vodhën protestën. Investigimi, mund të jem një fermeri zoti, si u bë milioner ish kryeprokurori Adriatik Lalla. Vrasja që tronditi Shqiprin,
Si u ekzekutuan në Mamuras dy biznesmenet më të pasur amerikan dhe a kishte dorë Serbia në këtë ngjarje, Rama ju kërkon falje publike kuksianve u nxitua me taksën. Me robaze, paranoja sorosiane zbulojnë pendesën për votën pro reformës. Elvin Nuri përbythësh, Andi Bushati pse dhuna është e vetme rrugë. Mapo, Donald Lu, Tahiri në prag të ndjekjes penale peshqit e mdhenj kanë hyrë në rrjet. Judicial Watch, Obama ndihmoi aktivistët e Soros në Shqipëri. Vendimi, dosja e 613 kg kokainë ping-pong me kompetencën e gjykimit. Terapitë që ndihmojnë fëmijët me autizëm. Rama ndjes kuksianëve, por pagesë për rrugën do të ketë. Ekstradimi i gjylenizëve, gjeopolitika nuk ka parime, ka interesa. Ngjela, revolucioni i Saliut është një flusk sapuni, është e drejtë të rebelohesh. Bllokohen katër akse rrugore, opozita, protesta do të vazhdojnë. Kthehen barakat e kampit të TPLN-s të merrin në muze. Panorama Sport, Moji Partizani për Champions nuk i jap llogari Starovës se kur vendos të iki. Italiani do ta shesi malën në një klub europian. Nuk diskutoj kurrë me trajnerët të ardhmen time. Hysajt i them të rritë Napoli. Skënderbeu 300.000 euro për të rrezuar UEFA-n. Betejën në Kas zbulojnë prapaskenat e klubit korçar me studion ligjore. Kosto e lartë dhe shanse për të paktën ulje të dënimit 10 vjeçar. Bushi shtron ditë vonjatë do mungoj 3 javë. Analiza Tirana, blerjet e janarit janë një dështim speciale, spirogjika. Oficieri Partizanit që e dënuan për 20 dollar. Malota kthehet te Vllaznia, jam i pastër. Liga e Europës, Lazio e Strakoshës mbron derën italian. Italia e bujshme, Juventus i bën ofertë Ancelotit. Rinovon Gennaro Gattuso, Milani 17 fishon pagën. Ronaldo jar 15 arsye që e bën perfekt. Maslavica presidenti i ri pesh ngritjes. Sport Express, prill i frikshëm, Skënderbeu rrezikon shumë. 2 muaj të çmendur të malës, Partizani më dha besim i lumtur këtu me sfushorin 19 vjeçar pa kush e njëjtë deri para pak muajsh. Ndërsa tani është kthyer në një titullar fiks te Partizani që shpreson ta shesë që në verë në Itali te Projnë vëzhgon Stuttgarti. Flamurtari Polozhani doli në pak karakteri, po s'ka mbaruar. Vllaznia mbyllet Odisea, Renato Malota del sot në stërvitje. Maslavica presidenti peshngritjes fitore me shumicë dërmuese. Valon Berisha golsi shqipojnë, por në fund fluturon Strakosha. Rinovimi është zyrtare, ardhmja e djallit nis nga Gattuso, dështimi i rradhës Allegri bën gati valixhet.